Atëherë, do shëndzonë së vedhëm simin për sot dhe jenë të kë probabiliteti, kapitullit probabiliteti. Pra, probabilitet dhe këtë fjallë probabilitet dhe me thanë shansi, mundësia që mundet në arritë të qka. Si fjedhim, fjedhoj me një loj, zbulla këtë në libri, loj me shokën dhe shoqen, lojën gara me kuaj. Të kalon 12 kuaj në garë, se kush është fitusi. A është numri 1, a është numri 2 dhe kështu me radhë. Këtu vehet numri i nxënësve. Për shembull kam marrë një shembull. Për kalin që fiton kali numër 1 është nxënësi i parë. Për kali numër 2 është ky i katërti, kështu me radhë. Pra mund të më bë plotësimi i kësaj tabele, ju mund ta bani me motra me vëllezër e kështu pjesëtar të familjes dhe jepni përgjigje këtyre pyetjeve që janë poshtë. Ndërsa përgjigje cili është probabiliteti që kali me numër 5 të fitojë, pra kush është i ky probabiliteti që me fitu për shemb numri 5? Atëherë, probabiliteti, çka kene në këto? Probabiliteti ka me kene 1 e 12, që do me thamë kja? Nishi janë rezultatet, ndërsa 12 janë rezultatet e mundshme. Rezultatet, pra nishi është numri i rezultateve, kena një pras, e vetëm një kalë me numrin 5 kena, dhe 12 është rezultatet e mundshme që janë 12.